Ja se si vazhdon historia Stitch. Na ishte një herë një kohë një perëndis e bukur me emrin Hiaka dhe një njeri I pashëm me emrin Lohiau. Ata ishin shumë shok të ngushtë. Por një ditë, Peleja, perëndesa e vulkanit, u bë xheloze për miqësinë e tyre. Ndaj ajo e mori Lohiaun dhe e hodhi në një vulkan të mbushur me lava të shkrirë. Oh, Stitch! Gabimim! Hiaka e gjeti trupin e tij në një shpellë afër detit. Dhe ajo qëndroi me të dhe ju lut perëndive që të ktheni sërish shpirtin e Lohiaut. Dhe ashtu ndodhi, dashuria e saj I ktheu sërish në jetë për të treguar se dashuria është më e fuqishme se sa vdekja. Tani jemi gati për provat.